kontratë. Tani t'i referohem kontrollit lartë shtetit, se kjo është arsyeja pse thash dje dhe shkaktoi irritim shumë të madh që unë nuk jam i pakënaqur me punën e kontrollit lartë shtetit. I referohet koncensionit të markimit, dhe ky është raporti i fundit i kontrollit lartë shtetit, zhvilluar edhe me kërkesë të deputetëve kolegë të Komisionit Ekonomisë dhe Financave, dhe thotë qartas i fare, procesi i markimit të karburantit është tërësisht manual. Tani, kjo fjala manual mund të lidhet me manivel, por në fakt dua ta sqaroj për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Proces që bëhet me dorë, do me thënë, a i markuesi, i dhe të brënda tankerave apo autobotëve të karburantave me dorë, dhe për ta përzier që të bëhet homogjene masa, dhe të marrë ngjyrën e markusit, shkundet autoboti. Ky është koncensioni i markimit karburantëve. Për këtë kemi paguar 55 milionë euro. Dhe këtë nuk ja u them unë, ja u thot kontrolli i lartë i shtetit. Sepse vijon me fjalin pasuese. Hapat që ndiqen nga operatorët e GFI-s, që është koncensionari, për të realizuar procesin e markimit nuk janë sipas procedurës së përcaktuar në kontratë. Nuk garantohet përqendrimi i dur, nuk ndodh homogjenizimi i markuesit në lëndë ndjekse, si dhe nuk bëhen prova apo merren mostra për të verifikuar nëse përqendrimi i markuesit është sipas normave të përcaktuara në marrëveshje. Problematika funksionale këto të prezantuara edhe nga drejtoria e përgjithshme e doganave. Investimet e parashikuara në kontratë nuk janë kryer si planit të investimit të deklaruar nga shoqëria koncensionare. Dhe këtu në këtë pikë, kontrolli i lartë i shtetit referon që nuk ka fatura që të provojnë investimin. Fare, dhe pavarësisht se s'ka fatura, vetëm 66% e vlerës investimit parashikuar në kontratë është deklaruar nga kompania si e kryer. Pra, pasi na kanë marrë 55 milionë euro, tani nuk po na lën asgjë, sepse markimi i karburantit bëhet me dorë dhe me shkundje të autobotit, dhe ne s'kemi asgjë për të marrë në dorëzim tën. E njëjta histori është edhe ke pullat fiskale. Ka pasur detyrimin kontraktual që natyrisht ndërtonte një sistem gjurmimi me qëllim që ne dimin që malli i akcizës që është markuar me pull, ku shkon, ku qarkullon, dhe ta kontrollonim qarkullimin e ti. Asnjëra, as tjetra nuk ka ndodhur. A ama ka ndodhur që qytetarët e Republikës së Shqipërisë kanë paguar 99 deri në 100 milionë euro për këto dy koncensione. Çfarë po ndodh tani? Të dyja këto koncensione mbarojnë këtu. Të dyja shërbimet merren përsipër nga qeveria e Republikës së Shqipërisë, siç ne kishim thënë në 2012-ën kur u bën, që janë shërbime që duhet i ofrojë vetë qeveria e Republikës së Shqipërisë, sa kohë që kanë të bëjnë thjesht vetëm me mirë administrimin e produkteve të akcizës edhe të karburantit, e ku përfitues duhet ishte qeveria e Republikës së Shqipërisë. Nuk ka ndodhur. Tani po, i merr në dorë qeveria e Republikës së Shqipërisë dhe nëse ka një kërkesë tani, shkon ministri sapo e tha që për markimin nuk do të ketë më kosto për litër, që do të paguajnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, kurse për pullat fiskale do të ketë një zbritje të çmimit të pullës fiskale që më lejoni t'ju them që nga 2012-a e deri dje ka qenë pulla më e shtrenjtë e aplikuar në të gjithë botën. Jo në rajon, as në Europë, po në të gjithë botën. Thëm këtë, pa tjetër që shërbimi duhet modernizohet. Ajo që ne kemi propozuar edhe në Komision të Ekonomisë, që ja kemi bërë me dije edhe ministrit, ka të bëjë drejt për drejt me modernizimin e këtij shërbimi. Duhet shkojmë drejt një pulle digjitale, e cila të jetë edhe më pak e kushtueshme, po edhe më e kontrollueshme në territor sa kohë ne kemi detyrimin që gjurmojmë produktet e akcizës për të marrë përfitimin maksimal të mundshëm si e ardhur në buxhetin e shtetit nga këto mallra të fortë. Kjo ishte përsa thash, përsa kemi në diskutim e përsa dëgjova edhe këtu. Tani, për pjesën tjetër të asaj që dëgjova, natyrisht që më duhet që të them disa gjëra. Protestat nuk i ndalohen kërkujt. Dhe protesta është e shëndetshme, jo vetëm për demokracinë, po për çdo grup që ndjehet i lënë më njanë, apo që ndjehet i papërfaqësuar, apo që ndjehet se po i hahet haku në një treg që kemi votuar që në 1990-ën që tjeti i lirë. Aman, kraun tjetër,
prodhimi i bujqve duhet mbrojtur. Një seri, së është ministrja e bujqësisë këtu po, një seri anijesh, tamam tani, në pikun, e korje së drithrave, mbaroj gruri, po mbaron gruri, po vjen misri. Pra në pikun e korje së drithrave, janë lëshuar në përportet tona. Origina tyre është Ukraina edhe Rusia. Natyrisht, për Rusin, pa tjetër që na duhet i proces kontroli, se kemi sankcione për ca kompanitë atyre atje, edhe unë nuk e di ndodha apo jo, ky kontroli sot, dhe i takon autoritetet, na thonë nëse kontrolohet, verifikohet lista e kompanive nën sankcione që po sjellin drith në Shqipëri, kjo është e para. E dyta, kompanitë që importojnë, nuk janë të huaj, kompanitë që importojnë janë shqiptare, dhe i modeli tregut për cilin kam folur këtu ko pas kohë, natyrisht që ka sjell këtë pasojën tani, që i nxjerr ata njerëzit atje, ata bujqit atje, të kërkojnë mbrojtje për prodhimin e tyre. Çfarë bëjnë? Ju shesin farën e grurit, ju shesin farën e misrit, ju shesin plerat kimike, po prap, janë të njëjtët, dhe pastaj kur vjen puna për t'i grumbulluar, drithin nuk ja grumbullojnë, shkojnë në Rusi për t'importuar drith prej andej. Dhe si importojnë? Me një fletë analizë, e cila ka një shënim në fund fare të asaj fletës analizës, që këto janë tregusit e përbërjes së grurit apo të misrit në momentin që është bërë inspektimi. Jo në atë moment që ka hyrë në portin e Durrësit. Dhe unë sot nuk ditë ju them nëse AKU-ja i kontrollon ato parametra të atij malli që hyn në portin e Durrësit apo jo. Se në qoftë se ky grumbulluesi që i ka shitur farën e grurit, farën e misrit, i ka shitur plerat kimike dhe tani nuk ja grumbullon grurin bujkut, se thot nuk e ke në parametra, e ke grur për pula, nuk e ke grur për buk, dhe grurin për buk do ta marrim në Rusi, pa tjetër që duhet trajtohet në këtë mënyrë, e duhet i verifikohet gërm për gërm, lakshtia, proteina, rezja, dhe çdo gjë tjetër që është detyrueshme për atë produkt importi. Kjo natyrisht nuk bëhet nga kuvendi, kjo bëhet nga qeveria, dhe këtë duhet ta bëj dohe mos qeveria. Është e thjeshtë vendosësh një gjobë, ashtu siç duhet ta vlerësoj ministrin që i ka tërhequr pas ato gjobat atje, po është e vështirë të bësh punën. Kjo duhet bërë, puna. Faleminderit. Faleminderit zoti Braçi.